Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq. Mirë se ju gjejmë edhe sot takimin e radhës, ende data 14 dhjetor 2023 si çdo ditë. Në transmetimin drejt për drejtë me këtu në Ora News në radio 96.7 MHz, ndajmë së bashku këto dy orë të parë të mëngjesit. Edhe për sot fillimisht në pjesën e parë duke ju informuar përmes lajmeve në Ora News.tv nga sa pak shtypi ndërkombëtar dhe gjithë pjesa tjetër më pas, tre pjesët e programit janë dedikuar për gjithu që doni ta bashkoni përmes bisedave tuaja në studio që mezi presim çdo ditë patjetër. Por do të kemi kohë deri atëherë, fillimisht me lajmin nga vendi Ora News.tv, ora 1 natës, Eldon Qylo është akoma në Spak, shpërthejnë gazetari, kjo është e turpshme. Pengmarja në Thojzaj, gazetarit, Çimpeka Spak, në panik për dosjet e mbyllura me urdhër politik. Klodian Tomori, vetëm vrasësit të shtrëngon për të nxjerrë burimin. Prokurori Spak, që urdhëroi marrjen në pyetje dhe kontrollin e banesës së gazetarit, e pranon, po i kërkua me Eldon Qylos burimin e lajmit, nuk na e dha. Eldon Qylo dhjetor në Spak, holli nëse kemi një problem në Shqipëri, e kemi pikërisht me shtetin e së drejtës. Qylo dhjetor në Spak, Veliu, çdo tentativë për të mësuar burimet e gazetarëve është e papranueshme. Sokola i Spak të bëj transparencën e seancës me Qylon, përdorimi i forcës për të treguar burimin, është keq përdorimi i rëndë i pushtetit. Çela nuk është detyrë gazetarit të ruajë sekretin hetimor. Më vjen keq që kemi përfunduar në këtë situatë. Reagimet e Eldon Qylo dhjetor në Spak sensibilizojnë kolegët, po i terrorizojnë familjen gazetarit. Gazetarit i kërkohet burimi i informacione, Zhulali, kjo sjellje është e papranueshme se në lirinë e medjes. Gazetari Spak duhet të urgjentisht të sqaroj situatën me Qylon, nëse ka nxjerrë sekret hetimor, të arrestoj më parë prokurorët. Flet gazetari Qylo nga shtëpia, ka pasur presione për të treguar burimin e informacionit. Gazetari Qylo prej orës 11 në Spak, kreu i Unionit Gazetarve, Qipa reagimin do t'jetë ashtu si që meriton të jetë. Spak i kërkon burimin e informacionit gazetarit Qylo, Gjigjo, ngjarje e rëndë, Spak duhet bëjë një shpjegim politik. Lajmë si nuk preket, kapri përpjekja për të nxjerrë burimin me zorë gazetarit, Qylo është dëshmi e paftësisë së prokurorisë. Belisha stop terrorit nga skapi i partisë në gazetarit Eldon Qylo. Spak kontrol dhe në banesën në Eldon Qylos makina e BKS për shtëpisë gazetarit. Reagon gazetari Basir Çolaku, kjo është mëse e tepërt. Gazetari Veza reagon për mbajtjen prej dhjetorësh të Spak gazetarit Eldon Qylo e turpshme. Kontrollet në shtëpi dhe në Ora News, gazetarit burimin nuk tregohet. Qeveria do të mbyll tregun e rrobave të përdorura. Marveshja për emigrantët në gjukatën kushtetuese andoni që në momentet e para duhet kërkuar vendimi i gjukatës kushtetuese. Dhuna me bazë gjinore, balla, ajo që duhet të luftojmë është kultura e pandëshkueshmërisë. Kushtetuesja pezullon votimin në kuvend të marrëveshjes me Italinë për emigrantët në 18 janar vendimi. Dhunë në familje në Tropojt, dy persona vihen në pranga. Ngrihet për të parë flamuri shqiptar në qendrën e NATO-s në Itali. Scholz për mbështetje
të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. S'pa kërkon ekstradimin e Gzim Çelajt, nis dokumentet në Ministrinë e Drejtësisë. Shqipja gjuha mbi 16 vjeçare, Lena Kocaçi, Greqia nuk ka komb, ka një bashkim fetar. Mjaftoi plani veprimit që i dedikohet gruas, Kociu, do të jenë më të përfaqësuara. Parandalimi i aksidenteve, policia ndëshkon qindra shoferë për shkelje të rregullave të qarkullimit. Çmendet moti drejtoria e përgjithshme detare bën paralajmërim. Shkaktoi aksident ndërsa drejtonte mjetin në gjendje të dehur. Arrestohet punonjësi i burgut të Peqinit. Sundimi i ligjit i kërkuar për drogë dhe municion luftarak arrestohet 52 vjeçari në Kukës. S'pa kërkon sekuestrimin e të gjitha pasurive të Redia Rajës dhe Audin luksoz të Kevin Akthjellës. Arrestohet superhajduti 49 vjeçar vetëm një ditë më parë vodhi 3 dyqane në Kavaj. Kapet 38 vjeçari me malien me 1 kg kanabis në banes. Arreston dy punonjës të policisë të rinas si kërkuan para një shtetaseje. Pamjen qarkullon dhe me arme silenciator pranga 27 vjeçarit në Elbasan. Erdi nga Rumania për të shitur kanabis e rrugëve të Shkodrës, arrestohet 18 vjeçari. Goditet banda shqiptare në Spaj, sekuestrojnë 11 ton kokain, 10-ra të arrestu. Kapet në dibër me doza kanabisin në makinë, 23 vjeçari nga Tirana, nis procedim edhe për 3 pasagjerët e ti. Nërkotë të shumë lajmit nga politika, këmësho tentativa për të nxjerrë burimet nga gazetari Qyno e papranueshme për profesionin, e rrezikshme për lirinë e medjes dhe kundër çdo praktike europiane. Mizotakis, në samitin e BE Ballkan, çështja Beleri nuk është një çështje dypalshe, por një çështje respekti e sundimit ligjit. Shorës për Shqipërinë për pjeket e saj për reforma duhet të shpërblehen. Blushi, shtrëngimi gazetarit Eldon Qyno për publikimin e burimit precedent shumë i rrezikshëm. Përfundon takimi i BE-s me vendet e Ballkanit Perëndimor me një deklaratë të përbashkët. Ngri negociatat me BE-n, zhurali procesin nuk ka interesimin e viteve të mëparshme. Hapja e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, Xhixo, dialogu politik, është tejet e rëndësishëm për Bashkimin Evropian. Rama takim me komisionerin e BE-s në Bruxelles, Varheli, jemi gati për hapjen e kapitujve të parë negociues me Shqipërinë. Rama mendonë se do mbylgojën me arest, Berisha mëzbindja civile do përmbysë të narkodiktaturë. Nuk nërhym në SPAK, mbaluku për arestimin të inkineratori i Tiranës, kanë pavarësi, inkineratori Këlliçi SPAK nuk ka në dosje askund dokumentin që kam dorëzuar në 1 nëntor. Prime publike me inteligjencë artificiale, qeveria miraton projekt ligjin. S'pa kërkesë kuvendit, Berisha procesi persekutimit politik të opozitës nuk ka asnjë ftohje me Partinë e Lirisë. Inspektori i Tiranës Berisha kush i vodhi 130 milion euro në 6 vite.
Si do të votoj po D për hapjen e përheqjen e imunitetit Berishës në Mziu nëse nuk na pranojnë komisionet. 15 arrestuar nga tembulli i sundimit të ligjit dhe sundimi i ligjit balla, policia rriti vigjilencën 10 orë. Krymadhi shkon në landfillin e Sharrës në mesin e ndërtimit të palejet incineratorit të Tiranës. Ngesë Shqipëria bëhen nuk vendos datë për hapjen e kapitujve të negociatave, dy janë shkaqet. Mediat greke, dera e BE-s do të jetë mbyllur për Shqipërinë sa kohë që Beleri nuk betohet. Tabaku paralajmëron taks të re që nga janari për profesionet e lira. Debate me dyrë të mbyllura, Berisha kërkon protest për para kuvendit, nuk ka bardhi kundër, do të dukemi si kur e thërasim për spaku. Ironia e medjes gjermane, dhuratat e ambalazhuara bukur do të tregohen sot në Bruxelles liderëve të BE-s nga Shqipëria dhe vendet e tjera. Agenda Rama dhe Osmani në Bruxelles në samitin e radhës mes liderëve të BE-s dhe Ballkanit. Shohim në vim zhvillimet nga rajoni. Shëbaja paralajmëron zgjerimin e listës së zez në Maqedoninë e Veriut. Samiti i BE Ballkanit Perëndimor Osmani në Bruxelles, Serbia po planifikon sulme të reja të sankcionohet. Të dyshuar për vrasjen e Liridona Ademajt, apeli lënë në paraburgim bashkëshortin e saj në Imurselin, Gani Plavën dhe dy të dyshuarit e tjerë. Samiti i BE Ballkani Perëndimor, Borrell, Kosova dhe Serbia po lëvizin por nga dal, duhet të shtym të ecim për para. Akt akuz për terrorizëm ndaj 4 të dyshuarve për sulmin kundër KQZ-s në Kosovë. Përdunimi 23 vjeçares nga Shqipëria në Pej, në mesin e të arrestuarve dhe babai i një ish deputeti. Dačić, ekstradimi i Mila Radojičićit në Kosovë, është i pamundur. Deputetja britanike dhe 12 zyrtarë evropian kërkojnë heqjen e masave të BE-s ndaj Kosovës. Osmani kërkon nga BE-ja heqjen e masave ndaj Kosovës, janë të padrejta. Kur të ishtë qetësuar me rezultatet e PISA-s treguan defektet strukturore të sistemit arsimor. Ambasadori Amerikan në Kosovë i habitur nga kritikat për draft statutin e asociacionit, Qeveria e Kosovës ndan nga 100 euro për çdo pensionist dhe fëmijë në rastin e festave të fund vitit. RCZ shpall fituesit e çmimit Regional të inovacionit Butterfly 2023, tregu dhe zëvendës kryeministra bullgare u dorëzojnë çmimet fituesve. Vend takim i lloj-llojshëm. Këshilltari i Pacollit jep një tjetër pistë për vrasjen e Liridonës, institucionet duhet të alarmohen. Pjese mafjes balkanike dalin detajet e reja mbi arrestimin e shqiptarit, ndyshohet për vrasjen e dy bashkëpunëtorëve malazez. Vrasja e misteri e Liridonës, Tërnava, në Imurseli mund të ketë qenë droguar ja përse babai i tij ka filluar ta mbrojë. Emri, aksident i rëndë në Qukës me
gjashtë plagosur, ndron jetë mësuesi nga Librazhdi. Komisionet e jashtme të disa vendeve Letërborej dhe Lajçak hiqni masat ndaj Kosovës. Pamjet panik në Greqi vendosin dritol dyqanit, shpërtimi fuqishëm në qendër të Pireut. Ka arritur një pik kritike, BE-i kërkon Maqedonisë së Veriut të bëjë reforma të thella në sistemin gjyqësor. BE-i dëboi kush është spioni i dyshuar rus që do të jetë vëzhgues i zgjedhjeve në Serbi nga OSBE-ja. Opozita Maqedonase ndel kundër Talat Xhaferit për kryeministër teknik. Arestohet Haxhiu. Haxhi Shala, ish komandanti ushtrisë lirimtare të Kosovës, nuk dënohet deklarata shokuese konspiracionistit tregishtat që ndajimi i vendosi në ballë. Shërbim të lajmit nga Bota në Vim. Republikanët pranë votimit për fazën e procesit të përcaktuar nëse ka baza për akuza ndaj Bidenit. Izraeli kryen një sërsulme shajrore në Gazën Jugore. Izraeli shpërfill kritikat e Bidenit, betejë do të vazhdojë me ose pa mbështetjen ndërkombëtare. COP 28, marrëveshje historike për uljen e konsumit të lëndëve djegëse fosile. Shembet rezervuari i ujit në Indi, 3 të vdekur dhe 27 plagosur. Kreu i Open AI para lajmëroi inteligjencë artificiale mund të kërcënoj zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Papa dëshiron të thjeshtoj ritet e funeralit papal në varrosin jashtë të Vatikanit. Tesla tërheq mbi 2 milion makina nga tregu amerikan për shkaqe sigurie. Vrautatin për të mbrojtur të ëmën dhe vllan dënohet me 6 vite burg Alex Pompa. Një shtetas rus alarmon FBI-n hynë në SBA pa pasaport dhe pa bilet. Vritën në ndushtar izraelit në një prit në Gaza. Pavarësisht apelit të presidentit Zelenski në Washington, ndihma për Ukrainën ende në pikpyetje. Viola Amherst zgjidhet presidentja e re e Zvicrës për borja e qeverisë. Biden mohimi i ndihmës shtesë për Ukrainën do të ishte dhuratë krishtlindjesh për Putinin. 10 plagosur nga sulmet me raketa në Kiev. SBA dhe Britania e Madhe vendosin sanksione shtesë ndaj zyrtarëve të Hamasit. Më shumë luftra dhe varfëri, parashikimi Nostradamus për 2024. Verë në dimër, temperaturat në Spanjë shënojnë 30 gradë. Kishin kryer 68 grabitje në 2 muaj. Arrestohen 3 skifterës shqiptarë në Francë. Modi kesh për Shinkinën, temperaturat shkojnë -18 gradë Celsius mbyllen shkollat. Papa Francesku nuk jep ndërheqjen, por e kam gati vendin ku do të prehem. Vrapgruan se rinte në TikTok,
Vizatimi i vajzës së vogël zbulon krimin e tatit. Ndryshimet klimatike sjellin shtatorin më të ngrohtë në historinë e Alpeve. Çfarë është RMSF, sëmundja nga Meksika që ka vënë SBA-t në alarm. SBA me dorë të hekurt, sanksionet të reja ndaj bashkëpunëtorëve të Rusisë. Human Rights Watch, e cilëson krim lufte sulmin e rebelve, Houthi, të Jemenit ndaj anijes norvegjeze. Brazil, një Amerikan sulmon partneret i me thik, më pas hidet nga dritarja e hotelit. Biden kërkon durimin e Zelenskit, ne do të qëndrojmë pranë jush. Lufta e përgjakshme në Gaz, Kombet e Bashkuara miratojnë rezolutën dhe bëjnë thirrje për armë pushim. Jo vetëm në Gaza, Izraeli bombardon Hezbollahun, lëshon raketa edhe drejt Sirisë. E rëndë në Suedi, ashensori shkëputet në kantirin ndërtimit dhe bie nga 20 metra 5 viktima. Turistët përmbysin gondolën në Venecia dhe përfundon në ujë, ishin duke bërë selfie. Inteligjenca amerikane thot se lufta në Ukrainë i kushtoi Rusisë me 315.000 viktima. Gjendën të përqafuar, tornado vret gruan dhe djalin e saj 2 vjeç në SBA. Bombardimet pa dallim në Gaza. Reagon Biden, Izraeli përmbet mbështetjen ndërkombëtare. Kryeministri i Polonisë mobilizim të plot të perëndimit për Ukrainën. Policia spanjolle sekuestron 11 ton kokainë mes të arrestuarve edhe shqiptar. Rrëzojmë lajmin nga sporti. Champions League, Paris Saint-Germain dhe Porto vazhdojnë rrugëtimin. Milan fiton me përmbysje dhe vjen aventurën në Europa League. Champions League, City shkon në 1/8 e Champions me pikë të plota, Leipzig fiton nga Young Boys. Goli në kupën e botës për klube, Karim Benzema vendos rekord unik. Tension për parëndeshjes Newcastle-Milan, tifozërit përplasen me njëra tjetërën. Schneider të trajnohen meshkuj nga një femër, po egzagjerojnë pak. Kursi për licencën UEFA Pro, trajneri kombëtare Silvinho, ndan eksperiencën e tij me kursantët. As Zvicra dhe as Turqia, Shqipëria në kërkim të misorëve. Me Aslani janë bërë të pandalshëm, fratezi Misi që në ditën e parë. Investigimi aksidenti duke bërë ski Michael Schumacher zbuloh dy gabime serioze. Momenti epik pas fitores së Realit, Ancelotti vjet trofeun dhe vetë shpallet më i mirë i ndeshjes. E rallë ndeshjen Inter Real Sociedad, arbitri shënon në dorë lojtarët ndëshkuar me karton të verdhë. Lautaro është më i mirë se Lewandowski, Balotelli, midis Suarezit, Benzemas dhe Ibrës do të zgjidhja vjen duke klikuar brendësi. Trajneri më i mirë i vitit, Guardiola është Spalletti dhe Inzaghi në garë për çmimin prestigjos. Varri kputën në gosh, Bonucci, Barzali dhe Buffoni dedikojnë një letër Chiellinit. Dy rekorde skandaloze, më kejse në vitin 1934,
Manchester United prek fundin. E duan Juve e Napoli, talenti i Bolonjas, preferoj Premier League-ën. Napoli në zindron i legenda që soli Maradona në Itali. Mi kemë përcjellë në këtë pjesë të parë, lajmet nga vendi rajoni dhe bota në orajuns.tv, ne do shkupëdojmë për japsir fare të shkurtër publicitare, kthejmë me njëherë, mos u largoni, fillon komunikimi me ju pas pak. Mi kthehemi në studio në pjesën e dytë të programit, ora 7:28 minuta, para se të fillojmë komunikimin. Me ju flasim për ujin që duhet të jetë gjithmonë i mirë, i pastër, i shëndetshëm. Duhet ta keni aty në shtëpi, në aneksin e kuzhinës tuaj. Për ata që kanë. Dhe do të shpëtoni, në besoni për këtë, ata të cilët e kanë aktualisht si një lloj testi fillimisht dhe pastaj si një mundësi që e kanë përqafuar, por gjithsesi e Kosovë të zgjidhja më e mirë për ujin. Do të përfitoni produkt të pastër, të shëndetshëm, të mirë, të mineralizuar. Nuk do të zbristi më shkallët apo ashensorin për të shkuar në marketin e lagjes për të marrë ujë, sepse ujin do ta keni gjithmonë aty dhe gjithmonë të sigurt dhe të shëndetshëm. Mjafton të telefononi në 0677 40 20 504 dhe me vetëm 13.900 lek abonim në vit. Vjen e gjitha kjo që sa po tham edhe pak më herët. Faleminderit e Kosovt, ndërkohë nga ky moment deri në përfundim, deri në orën 8:55 minuta do të jemi me ju në kuptimin e bashkëbisedimit përmes telefonatave tuaja në studio në 0688 99 00 008 dhe 0688 60 92 900, numra që shfaqen edhe në të djathtë ekranëve tuaja për gjithë ju që doni na bashkoheni në takimin e sotëm e enjte. Data 14:10:2023. Numrat i keni aty në 0688 99 00 008 dhe 0688 60 92 900 për të bërë pjesë e programit Ora Juaj edhe për takimin e sotëm. Krahas televizorit në Ora News mund ta ndiqni edhe në radio 96.7 MHz si edhe në live stream në oranews.tv, ku keni aty edhe lajme si kundër ja u përcollëm në pjesën e parë. Telefonata, mirëmëngjesi. Sotim mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Kam një pyetje. Po më thuaj. Burri ka 29 vite punë. Ka edhe 7 vite kemp. Po. Dhe ai tash i del në pension. Mhm. Po? Do të paguaj më? Për çfarë do të paguaj më? Që ti dali pensioni plot? Cili është pensioni plot, zoj? 39 vite punë është për burrat? Nëse një person, që o burra po grua e dashur, që t'ju sjaroj se nuk është kështu prandaj, po zgjedh këtë mënyrë për t'ju sjaruar që të kuptohet. Dhe po marr shembull ty dhe veten. Po 29 vite. Nëse ne të dy, nëse ne të dy, e dashur, më dëgjoj pak dhe mënyra se si do ta them do të kuptohet edhe për të tjerët, që të kuptojmë atë pensionin e plot. Po marrim dy raste, unë dhe ti, të dy kemi nga nga 39 vite punë, ë? Po. Ti ke punuar me rrog 500.000 lek? Okej? Okay? Unë kam punuar me rrog 200.000 lek, po të dy kemi të njëjtat vite. A marrim të njëjtin pensione? Po. Jo, se marrim, si po. Sepse jo, nëse të dy kemi edhe një herë, e dashur, më dëgjoj pak. Po pra, po, që të mos ngatroheni tek pensioni dhe tek termi pensioni plot, sepse pensioni plot nuk varet vetëm nga vitet. Ti mund të kesh vitet, po mund të kesh pasur një rrog minimale. Ë? Rrog shteti. Po pra po. Këtë ju sjarova. Nëse dy persona kanë 39 vite që është maksimalja për të pasur për pension të mirë dhe të dy kanë punuar me pagesa të ndryshme, sigurisht që pensioni, edhe pse me të njëjtat vite, do t'i dalë më shumë atij që ka kontribuar më shumë, apo jo? Thën kjo, bashkëshorti juaj ka 29 vite punë. Po, edhe 7 vite. Edhe 7 vite invaliditet nga sigurimi shoqëror, i bie 36. Kështu që edhe nëse do paguaj një 3 vite, po të doj mund t'i paguaj, po t'isha unë nuk do t'i paguaj sepse s'ka ndonjë ndryshim të madh kjo gjëja. Megjithatë, për pension të plot nuk mjafton të kesh vetëm 39 vite, sepse pension i plot duhet të jetë i plot të gjitha kuptimet pastaj.
edhe të deklarimit edhe të kontributit që duhet të kesh dhënë shumë kontribute, më kupton? Sepse nuk është asnjë çudi që një person me 39 vite punë mund të ketë më pak pension se sa një tjetër që ka 30 vite punë. Sepse ndoshta e ka shumë më të lartë kontributin ky tjetri. E kuptove se si logjik? Jo, thash me i pagu 3 vite, po nuk është nevojshme. Jo, nuk thash nuk është e nevojshme. Nëse ai ka mundësi le ti paguaj, është në varësi të mundësisë financiare që ka secili e dashur. Më kupton? Po. Kështu. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Mirë tafshim. Mirë dëgjofshim, faleminderit për telefonatën. Djesja zgjatë, por përdora këtë lloj forme dhe mënyre sjalimi për të kuptuar dhe të tjerë se shpesh e shoh këtë dhe të lloqasje po themi që thuhet pensioni plot vetëm me 39 pensioni plot. Jo, nuk është vetëm kështu. Kjo është një ran, pastaj anët e tjera janë ndryshe. 0-6-18-99-00-00-08 dhe 0-6-8-6-19-92 900. Alo, përshëndetje. Ule një zërin televizorët, ju lutem. Po. Mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ule zërin televizorët. Do të flasë me Glodin. Por duhet të ule zërin televizorët më përpara. Po, kam ullë më... Jo, se ke ullë. Nuk e ke ullë, jo. Kam dalë jashtë, kam bletë. Nuk duhet të dëgjohet fare i ndëruar se nuk të kuptoj pastaj. Po, më thuaj. A, po tani. Urdo. Tani kam bashkëshorten me 7 korrik, ka bën 61 vjeqe. Po. Edhe në basë të Albanias i kanë dalë 12 vjetë punë. Aha. Ku i ka... Tani, kooperativ. Po. Vitet e korporativës i kanë dalë 12 vite? Po, 12 vite i kanë dalë. Po, ndërkohë, sa ka e që ka punuar? Urdha? Ndërkohë, sa kohë ka që ka punuar në ishë korporativë bujësore? Ka, para 90, mas 90 ka punuar si ditë. Jo, me ndërruar dhe njërë. Sa vite ka në ishë korporativë? 12. Po, në regu dhe shpër? Po, tani, duen e 3 vjetë. Kur e ka fatin e fonit për mja pagu? Dhe gjë pak. Zoja ka plotësuar 61 në korrik the. Me 7 korrik. E kuptova. Më dëgjo tani. Në rast se ju për zonjën ose zonja për vete do të paguaj kontribut vullnetar, edhe minimumi 3 vite për të marrë atë pensionin. Po. Minimal. Po. Është e kufizuar që s'mund të paguaj më shumë se sa dhe 3 vite sepse ka plotësuar moshën. E kuptoj. Dhe kjo nuk ka fat, mund ta bëj pas i vitit, mund ta bëj pas 3 vitesh, më kupton? Sa ko ka, e ka plotësuar moshën, i vetë i kufizim moshë që s'mund paguaj më shumë se sa edhe plus 3. Po pra, po, kësaj, a i takon në shkurt për shemën me dalë në pension? Po nuk mund të paguaj pra më shumë, se sa 3 vite. Po pra, po shita 3 vjetë, kur mund t'i paguaj unë për shemën, deri kur e kam afatin e funit që... Po nuk ka afat, po mund t'i paguaj, atë po të shpjegoja, afatin mund t'i paguaj që sot, mund t'i paguaj në shkurt, mund t'i paguaj në korrik, mund t'i paguaj vitin tjetër, kur i keti mundësit, më kuptoni ndëruar. Shumë faleminderit. Çto funksionon? I vetmi kufizim është në rastin konkret që s'mund të paguash më shumë se sa 3. E kuptoj. E kupton. Po ti ishe kujtuar më herët për të paguar këtë, mund të paguaje 3, 5, 7, 8. Ta ndjesh fatmerën, faleminderit për shqetësimin. Nuk më shqetësove fare, përkundrazi, faleminderit që na telefonon. Ditën mbarë shkoj me telefonat tjetër 7:36 orë. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirini, sa ta jazi quhem un? Si? E sa ta jazi quhem? Mirëserdhë. Jo, kom punuar si, kom dalë në pension parakoshëm që në 2010. Aha. Dhe tani kom kërkuar e qendra mobilizimi për vjetërsi punën timen, se me kërkojnë sigurim e shëqërore. Uh-huh. Dhe ata thamë në dosje nuk rezulton që ti ke punuar. Tani unë kom mosë pensionin suplementar deri në gusht të 2023-et. Më këthyrë në përgjigje negative nga qendra mobilizim, sepse ti nuk ke punuar, thotë nga viti 94 dhe në 2002-shin, i ushtarako. Tani, qëfarë mund të bëju? Ju keni marë përgjigje një dëruar. Nëse nuk jeni i bindur me atë, mund të drejtoni sigurimeve shoqërore drejtorisë përgjigjshme me letër. Por jam dërguar... Por që njëta përgjigje do jetë, thjesht për të hequr merakun, por njëta përgjigje do jetë. Unë jam i siguruar të sigurim e shëqërore që nga data e fillimit deri në datën e daljes, në lirimin nga Austria. Uh-huh.
Jam i siguruar, në sigurim e shëqyruar, u a kam dhënë shkresën. Drejtorisë përgjithshme i e drejtuar? Sigurim e shëqyruar. Po, të përgjithshmes në Tiranë. Në të lundrë si kam shkuar, në lundrë. Nuk ka, jo, jo, drejtorisë përgjithshme sigurim e shëqyruar në Tiranë, është në... Po, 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 te njështë njëshi, Zoguzi, po. Me letër, drejtorisë përgjithshme, jo rajonales. Po. I e drejtuar me letër? Me letër apo të i Albania? Jo, me letër i dërruar. Me letër për mes postës. Po. Më kupton? Mirë, falem derë. Kam përshmi që do tjetë gjitha përgjigje. Me gjitha të ne këtu do jemi prapë edhe pas asaj përgjigje, d'akord? Mirë, falem derë. Shumë lese, falem derë edhe për ty. Shumë falem derë për telefonatën. Presim tjetër, në mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Mirë dashur. Ja nga Vlora mu marë. Po, si është zgjuar Vlora sot? Ja, kështu. Bieshi apo jo? E vrejtur. Vrejtur, vrejtur. Po është ngrohtë gjithsesi. Jo, jo, është behar. Behar. Për kohën që kemi. Po, bra. Ja në në nëbirë. Urdro. Jam 65 vjetë. Fëmijë nuk kam. Kam vetëm 4.000 pavendesa. I kam jetim. Si do vej kjo halis qire fëmijëve, o vla? Nuk do gëzojnë dhe këta fëmijë tanë, kjo qeveria, qa bëjnë këta deputetët? Do në japin dhe ne benoj një diçka të hanë dhe këta fëmijë tanë? Jemi në halë, o birë. Pension nga prindit nuk marin. Se nuk ishte siguracion djali. Si do vej kjo halis qire fëmijëve? Se nuk një vjen këta parlamentarët ove të bëjnë një diçka për këta jetimët, se gjuna nga zoti, me zi po i risi, me zi po i mbajmë. Sa të mendojmë për para bukën që të hana. E drejt, e drejt. Edukatën që do i japima, në shkollë në vena. Nuk e djore, Klodi, bëni noj një diçka o birë. Okej. Sa të setë në na. Jemi shumë në halë. Atë ke që në na. Pa merak. Jeni birë, jeni mirë o birë. Të falenderoj edhe juve. Falenderit shumë. Dhe ty, dhe ty, dhe ty. Nuk na shqetësoni. Faleminderit për telefonatën, është një situatë në cilën ndodheni patjetër me. Okej. Okay. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo. U lë zërin televizorit, të lutem. Po. Po. Jam një pensionist tek fundur. Po. Ule zërin e televizorit në zero, të lutem. Në zero kom qu. Zero fare? Po. Okay. Ka 4 vite se kom delë pension. Dhe kur shok këtë gazetën Panorama që thot të epen pensionet, të epen më shumë se të eron për ditët e ke lajme, unë e kom më bon 4 vite se më rinë gjukat apelit. Jemi pa punë, jemi pa bukë, pa ujë. Për çfarë, për çfarë je në gjyq? Për e kam fituar seancën me pa. Jo, apeli quhet i fituar, po për çfarë? Për vitet e punës? Po, për vitet e punës. Më kanë humbë 12 vite, pavarësisht se më njeft i gjykatë e Burrelit, për shembull. Po jo, zonjë, jo, nuk quhet ashtu, nuk quhet. Edhe nëse nuk do të kishte njohur gjykata e Burrelit, do ta kishte ankimuar ti në apel, kështu që është procedura ajo. Duhet që vendimi të jetë i formës së prerë nga apeli. Dhe ke shumë të drejtë që ka 4 vite më shumë. Ky është problemi. Po ndërkohë ju keni dalë në pension, kishit vitet e tjera në mënyrë që të dilnin pension apo nuk kishit vitet të tjera? Nuk kisha vitet e tjera, e kisha unë. Pra ke dalë në pension. Mu plotësoi 22 vite mu me gjithë ato punët. Pra ti s'ke dalë në pension. Pra nuk e dalë në pension, ë? Po. Nuk e dalë apo ke dalë? Je nuk e kam marr fare. Pra, këtë po thoj. Sepse 22 vite 10 janë llogar. Aje, Marcella Doda e ka atë dosjen time, pse nuk më merr gjykim? Është problem për të gjithë kjo zonjë, kështu që mund t'i drejtoheni gjykatës me një letër përmes avokatit, në rast se do të merret në konsiderat, sepse askush tjetër nuk mund të bëjë asgjë. Sepse për të mund harbit puna se sot për ditë sot gazeta që më tjepet. Po s'ka lidhje me gjyqet artikullin gazeta. Më kupton, është tjetër gjë. Faleminderit. Të falenderoj shumë dashur për telefonatat e ty, ditën mbar, presim telefonues tjetër. Alo, mirëmëngjesi. Alo.
Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhroni. Alo, Njuzi? Po, Klodia. Po, Klodi. Mirëmëngjes edhe, ja. Gjo, kam një deshat sjaro me ju për punë pensioni, për grull. Ka dalë 2 vjetë, kam u shmoshën e shkurt. Po. Shkurt. Kam i 3-4 herë kë zyrat e punë pensioni. Ate nuk gjerë si zyrë. Thojnë ka humbë një pesa, nuk gjinë e libreza. Gje kam një kemi dorëzua të bashkë. Libreza ime, është e grus, nuk është, ka humbë libreza. Kanë hyrë në arshivë. Libreza e bashkëshortës apo juaja? Po, bashkëshortës. Dhe për këtë gjë s'ka dalë në pension? Po, në shkurt duhet të dilte në pension. Ka mund shmosh në 61 vjeç. Libreza ka humbë ke zyrat e punës. Kërkoj vitet e punës, del vetëm gjurmë, që ka qenë emri aty, nuk del asë një vit e punë fare, del zero. Po libreza nuk ka shansë ta gjeni, është çfarë ka ndodhur? Nuk e gjeni, kam shku 3 herë, 4 herë, kam hyrë këtë drejtori, këtë sekretar, këtë okay. Bajnë sigur, po sigurime shoqërore çfarë thon për këtë? Nuk ka asë, ka qenë thotë emri jo, tikun këtu, ka lënë. Jo, spyt, nuk pyet për këtë. Çfarë thon pas kësaj situate? Pra ndodheni në këto kushte, çfarë zgjidhje japin? Shef zgjidhje me gjyqësat, me dëshmitarë, ku diu. Shikoj, do bëni para se shkoni atje në gjyq, do bëni një kërkesë për librez të re, që do thotë do shtoni aty punët që keni që zonja ka bërë. Po. Vitet dhe ndërmarrje ku ka punuar. Për librezë të re. Ato vite. Jo, edhe njërë. Me hamëndësi më, do bësh letër për kërkesë për librezë të re. Në rast se pasaj dhe kjo nuk bëhet, gjyqi është i vetmi instrument që përdore në rast të tila për gjetjen e viteve të punës. Nuk ka asë rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër në rrugë. Një falemderit. Të përshëndes, falemderit edhe juve për telefonatë. Ditë të mbarë, shkome telefonatë tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë. Zohem. Urdhoni. E desha të pyesja për 14 vite se i kam babaguajtur në 2007 për mamin. Po? Edhe nuk na dalin sistem. Po, dhe më hanë, kjo thëjnë dojnë vërdetim toke, dhe më hanë puk, po. Bat laf. Dhe më hanë, kjo thëjnë tjeran, thëjnë dojnë vërdetim toke. Po, atër e ka pa bagu këshonë, dhe më hanë, vetë, se ka pa dalë i lishë. E di dhe ruar, janë shumë më rastet të tila, që po. Janë bërë të pagesa, por në disa raste dhe janë bërë dhe gabim dhe nuk janë njohur personave. Tani çfarë të thuhet për të që nuk do të llogaritet për efekt vjedhësie në punë kjo apo çfarë? Jo, këtë do një vërtetim tokë. Po çoja nëse e ke. Po nuk e kam unë atë. Nuk e kam. Pastaj janë edhe 10 vite ti as ka pa punën kooperativ, edhe pretendojnë se janë të djegur ato. Këto të kooperativës zgjidhen me gjyq, problemi është ato vitet që ke paguar, sepse kanë frikë, mos ndoshta janë paguar gabime dhe nuk të llogariten më. Janë paguar, këto thoi vlerësojnë vetëm për 6 muaj. Keq. Alo. Keq situata. Edhe pra në dhe jashtë me të pytë, si i bëndë, a ka një farë zhjidhe tjetër? Jo, nuk ka, në rrasë s'ka vërdetim toke dhe ato janë paguar jo mirë, ndoshta jo për fajnë tuaj, por... Po sistem dalin ato. 14 vite 3 muaj. Sigurisht dalin sistem sepse ajo vërtetohet që është paguar. Okej, okay, ju faleminderit. Faleminderit edhe ju për telefonatin e dhëruar, ditë të mbarë. Presim telefonat tjetër. Ora 7:46. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ma. Më thuaj. Jam një zë nga Firi. Mm-hmm. Kam 17 vite punë në kooperativ bujësorë edhe nuk më ka dalë si pension asgjë. 17 vite? E. Po pse nuk të ka dalë? Janë djegur, kanë humbur, çfarë thon? Sigurisht. Jo, nuk kanë humbur, nuk të takon thot. Pse? Ule zërin televizori, zonjë, të lutem. Zonjë? Po. Kështu më thojnë agjentët e sigurimit që i kam qenë 17 vite të punës. Si nuk të takojnë tani, se nuk është kështu. 17 vite punë të e ke tita, po du të kesh më shumë të vite punë. Jo, jo. E ke dalë pension, zoj?
Po kam dalë jam 63 vjeçë. A ke dalë? Po mi çfarë të takon pra? Ti paske dalë në pension. Po kam dalë, po s'm'kan dhënë as i blek s'kam marrë me ata 17 vite punë. Po jo zonjo. Për të dalë në pension mjafton edhe 15 vite. Çfarë thua? Ka thënë se takon as i gjë. Po jo, pra sepse ndoshta do jenë më pak se sa 15 vite. Jo, jo, 17 vite i kam, po më vështirë se nuk i kam vite të plota, për shembull, vite pune. Pra, ha, ha. Sepse nuk ndodh zonjë, asnjë rast që nëse ke minimumi 15 vite, po. Të mos dalësh në pension. 15 vite del në pension, pak por del. Më kupton, kështu që ajo që ju duhet bëni po? Është të sqaroheni se sa vite ju bëhen në total të plota. Ta kanë thënë këtë sigurisë shoqërore se sa ketë plota? Jo, s'më kanë thënë gjë mua të thënë, vise nuk i ki bë ditë të punës për shemë e zvitorin të mushëm plotë për plotë në vitë. E qartë, pra e qartë, po sa të logaritë në fundë? Këtë duhet pyrësësh. Logaritë në fundë, nuk të takon thënë edhe s'më e përgjishë. Nuk të takon, zonë, shiko, nuk të takon, do të thotë edhe kur ke 14 vite punë. Por që kjo gjë rregullohet letë, sepse ti paguat dhe një vit dhe futesh në skem pastaj. Më kupton? Ti këtë duhet të pyesësh te sigurimi. E larta jo, për një vit. Më dëgjo pak e dashur. Ti këtë duhet të sqarosh te sigurimi shoqërore. Që sa vite kam? Okej, okay, unë mendoja që kisha 17, por me llogaritje tuaja, pra të sigurimeve shoqërore, për shkak se ditët nuk janë të plota, ditët e punës për një vit, sa vite bëhen në total? Bëhen 10, bëhen 12, bëhen 14. 13, se 15 nuk bëhen, pasi po të ishin bërë, do kështë da në pension. Dhe në rast se jemi afër 15-qes, mund t'jetë 13 apo 14, ti mund të paguash një periudhë kontribut vullnetar, dhe i sa plotësot 15 vite minimale dhe del pension. Dhe kontributi minimal, për ata që kanë tokë, po e sjaroj me që se dikush dje kishte me merak, është 400 ca mi lek, për të tjërët pasaj 800 ca mi lek periudha maksimale e kontributit. Vlera po, maksimale kam unë një dilemë gjys kam me burrin. Po që duhet të shkoni ta sqaroni të sigurimi se sa vite ke në total mire, për ta parë, se po patë 2 vite pastaj nuk ia vlen me paguaj 13. Jo, jo, un kam 17 vite punë, po nuk, nuk kam. Po nuk i ke moj zonjo 17 vite, se po ti kishe do kishe dalë në pension. Vite 17 vite punë i ke nëse janë në dokumenta. Jo me fjalë, më kupton e dashur. Falenderoj shumë për telefonatën. Ditë të mbarë. Okej, okay, shkoj me tjetër telefonues më mëngjesi. Alo. Flisni ju lutem. Alo. Po, urdhroni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po. Flisni zonj. Alo. Zonj. Alo. Po flisni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes pra. Kam motrën. Zonja, u do të zëri televizorin apo radio, çfarë ke aty se nuk dëgjohesh fare, zonj. Nuk dëgjon? Po nuk dëgjon se mos ke ndonjë televizor aty ose radio, çfarë? Po, po, po. Fikeni, fikeni, ju lutem. Po. Po. Ka motrën që ka hedhur dokumentat për pensionin, i bëri në një qendër interneti në Tiranë, po ajo është në Itali. Edhe u kthyer përgjigje, nuk e përfiton se i kanë dalë 13 vite e 6 muaj punë. Tani ajo do të di çfarë mund të bëjë më dhe ku të shkojë. Nëse kanë dalë kaq vite, mund fal. Edhe kohën nuk e ka, sa ajo vjen edhe ikën shpejt. E kuptova. E dashur. Mund të lër mua që të bëj një prokura gjë. Ja, mund të dëgjoj pak. Mund të dëgjoj pak. S'është nevojë fare për prokur. Në rast se janë 13 vite 6 muaj the? Po. 13 vite gjysmë. E vetmja mënyrë për të përfituar pension sado minimal është që të paguaj edhe një vit e gjysmë kontribut vullnetar. Ku të shkoj? Te sigurime shoqërore, që mund ta bëni edhe ju. Mund ta bëj dhe unë që ose ajo bën një prokurë të shkoj në emër të asaj? Po s'ka të bëj fare prokura. Thjesht shkoni ju dhe thuaj do paguaj kontribut vullnetar për motrën, çfarë ke? Po më fal, sa mund të shkoj ajo në prapësi? Nuk mund ta them e dashur. Do më thonë të shkoj sigurime shoqërore dhe kaq? Po, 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 po. Dhe plotësohet me kontribut vullnetar. Faleminderit. Faleminderit ju për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo. Alo, përshëndetje. Ora njerëz. Po. U le zërin e televizorit. Po. Alo. Urdhro. Dhe shtatë li, ora njerëz si një jo. Klodi jam, po u le zërin e televizorit. Po, Klodi, përshëndetje, zëtë një Klodi.
Po, ule zërin televizorit. Po, ja kam ule kret. Shko. Listin tani. Deshtet pes. Ule zërin e televizorit, heraj fundi që ta them. Po, ja kam ule zërin kret. Kret, ja kam, vetëm që e shashi figurë, se kret, ja kam ule. Po, tani po, flisni. Dhe deshtet pes, jam një invalid. Dhe kam edhe një kujdestari, shto për shumë. A një vjetë të grosë për pensiona, gjanë? Për kujdestarie? Atëre. Vite për efekt pensioni, për kujdestarët, logariten gjithmonë dhe vetëm në rastet nëse i ka shërbyer një tetraplegjiku apo paraplegjiku. Tetraplegjik, paraplegjik. Në rast se jetë tetraplegjik par, ose paraplegjik, i logaritet për... Unë jam mbosha 51 vjeç. Si? Jam mbosha 51 vjeç. Edhe? Je thasha atje, se unë kam të 30 sa vjetë. Ndëruar, edhe njërë, a më pyte për kujdestarin? Po mu, am një në vjetë e pensionit. Pa tjetër, pa tjetër që po. Edhe e dyta desa një gjanë, një falë mas markosë. Jo, s'ka një. A këna është problem në si në valeta si e një sëndim ekonomikë e kështo? Nga sigurime shoqërore paguash? Paguam nga bashkia. A nëse paguash nga bashkia, ndërruar, këthejmi dhe njërë pas, këto nuk të logaritën për efekt pensioni. U le zëllin e televizorit. Po, nuk... Jo, u mendova se ishte nga sigurime shoqërore. As juve, as zonjë. Ma i letën sigurime shoqërore. A li këtë ndaje pastaj ndërruar se ku se nga paguash. Po ti them të dy variantet. Nëse paguash nga sigurime shoqërore, të logaritet edhe për vjetërsi pensionit, do marrësh edhe 50.000 lekshin e fund vitit, që ka filluar që nga 1 janar, 1 dhjetori që është përndarë. Nëse ke marrë për këtë muaj, ke marrë dhe 50.000 lekshin, apo jo? Jo, jo, s'kam marrë gjë. Atëherë paguash nga bashkia. Po, bashkia paguon me 11.000 lek. Po tani ndaje, o i ndëruar, paguash nga sigurime shoqërore, apo nga bashkia? Bashki bahen letrat. Okej, nuk e përfiton 50.000 lekshin, sepse është për ata sigurime shoqërore. Po, a përfetër gjanë si kur në kanë dhënë, vjetësën për invalid kështu si në kanë palon ligjë, si ka kënë... Ende jo. Ende nuk dhije, do më thonë. Shumë falim nërës, për respekt e i në Romë, zëtë në i. Falim derit. Për telefonatën, shkoj me tjetërën, alo, përshëndetje. Me më gjithë, Kroldi, përshëndetje. Përshëndetje, dashur. Jam ajri rasti që kam dhënë 2 vjetë dhe duhet njëpin 3 vjetë, më ta Do t'ju marru në telefon, zoj, sepse akoma nuk e kemi një sjeri. Për disa arsye që s'mund t'i bëjmë publike. Po mund t'mi shkruash ato ta akoja? Si? Këto arsyet. Jo, jo, nuk ka ardhur përgjigje për disa arsye që s'mund t'i bëjmë publike, se s'jam i autorizuar, më kupton? A, jo. Nuk ka lidhje me ju kjo. A, në regull. Një zoj. Jam në pritje, falenderoj, dite marë. Edhe ne. Falenderit për telefonatën, një apsire shkurtër publicitare, këthejme me njëherë në pjesën e tretë, mos u largoni. Bukur këthejme në studio në pjesën e tretë të programit, ora 8.1 minutë në 06.18.99, 00.008 dhe 06.18.69.200 në pritje telefonatëve tuaj. Alo, për shëtetit më mbjesi. Alo? Alo. Mirë më njës. Mirë më njës, për shëndetit. Urdëro. Jem një pensioniste që kam dalë që 8 vjetë në pension, një po më kanë hupë mund 6 vjetë të kooperativës. Edhe i kam kërku, më kanë thonë, hapë gjyqë, unë e kam letrën komplet që e kam të reheku jam spërgull nga kooperativa, me gullja në firma. Sepse ndoshta nuk figuron të sigurime shoqërore, pra ndajtë kanë thonë kështu. Edhe kam shku atje, nuk ka hinë sistem. Oke, në rrasë e mi përbalë këse situate, gjyqë e zgjizojnë. A ka në lishë tjetër, apo vetëm në hapë gjyqë, a ka në... Vetëm gjyqë, zoni. Vetëm gjyqë. Sukur kam gjyqë që kooperativat janë në listën e këshillit ministrave, i fitojnë edhe pa gjyqë, a jam gabim? Nëse është, mund të bësh kërkes, po është për dokumente që janë djegur. A, që janë djegur, jo, e mja, nuk janë djegur, jo. E pra nda ju kanë thonë edhe ata me gjyqë. Falinderit, zoni. Shnet, ditë më bardhe për juve. Shkoj me tjetër telefonatë. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. E një qytetar nga Shkodra. Po. Kena komuniku disa herë për problemin e një pjesë tokë që nuk ka dalë certifikata, po deshtem vetëm me të pyrë. Këto kadastrat funksionojnë,
Apo ja. Aktualisht ka një ngërë që kam thënë prej disa kohësh. Po. Dhe të presim. E, për këtë deshë me ty se, e shëfë se, gjdo rralë, ma na i zëtë dizem të në këtë përgjigje, kurse ta shumë një mujë gjysë asë një negativë asë pozitivë. E dinë dhe më. Dhe më thonë për momentin një blokur. Po, për momentin po. Faleminderit, faleminderit shumë për telefonatën. Presim tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po. Jetoj në Malësitë Madhe, dhe problemi jonë është bimë medicinale, nështë është diqa absurde, që mund pësë. Ora problem për tanë Malësitë e Madhe kjo. Dhe këna, i këna tana mrenë, nuk i marë kërkosh. Ska të regë. Në amjet i vetëm që jetojmë, i kjo fitesa vetëme që pra nuk ka, nuk ka treg, po thoni. E, nuk ka treg. Po, si, po në vitet e kaluara, si keni bërë, kushja u ka marrë, si keni shqitur? Kanë marrë ata vetë firmat, kanë arë në kanë marrë të shpia. Po këtë vit nuk keni pasur kontakt? Asë si marrën, asë si kanë pa korë, nuk më një korën që me i bo. Edhe pësë korën këtë vishtë, në pranë verë prapë nuk kanë prodhen se bohen dhe shlule. Po që shteti mu që tonë malësia me bloku aton në dhani në nuk mund s'kana me qaj jetojnë, e vetë një mënërë jetesët ashtë. Po që di e madhe sepse nuk është se kam dëgjuar ndo njëherë për bimët medicinale të kemë probleme për tregë. O, nuk, normal, nuk a kemë i këtë vitë. Pra, dhe po them, pra, vitë i parë është? Vitë, po, që është vitë, no, po bëjtë plët një vitë. Ja është problem për njerëzit, në s'këna me shau shena, ku marim? Unë, e vetë ja në rjetetet. Shumë e qudishme, a? Edhe në tash, jemi demoralizua së mund, edhe ato i kanë akor me punëtorë. Po, normale, janë shumë, a? Kanë një borç nështë për me i korë, për me, se kur... Qëfar loj bimësh janë kështu në përgjësin? Shërbel. Shërbele? Shërbele, atë e tira, sa pi kanë morë, po shërbele në asë kush. Ua. Më falen, se në... Jo, asë, thjeshtë, më vjenë që disë është tira e parë që për të gjojë, gjithë e si... Që është shëtim, jo, i jam një pojtonë malësit mëllë. E saktë. Mirë, përshëndetje dashur, faleminderit për telefonatën ditë të mbarë. Shkojmë me tjetër telefonuës në 0688-99-008-0688-692. 900, alo, përshëndetje. Përshëndetje, me Klodin të shëtë. Vetëm ule e zërin televizorit, lutëm Klodin jam. Po, përshëndetje, me Klodin. Klodin më mëngjesi. Mirë mëngjesi. Unë jam i qytetar nga Prenja, si. Po. Dhe, lindur pjellën në Qukës, që në 57 ka ardhur i madhë këtu. Po, lindur se... Po? Edhe në që këmë danë të gjithë nga familja mora dhe unë një shpikë të në hoteli, ishë hoteli, që të shynë atë e. Mi për punoj e vetë në komunale dhe u privatizuan me vendim këshivi me gjitha. Në vitin 2000, unë isha për të kurua në Itali, me gjithë gruart, më kërkoni kriteret atëre, kërkoni një certifikat, jo marrëdhënie pune, jo kështë atë, kështë atë. E mora. Edhe vajta në kadastrë ishe e gjeplam që. Mora vizat, hyra në ambasadë, mora vizat i kanë Itali. Mila, që mungesa ime ajo. Edhe në qikë kemi edhe pa shkolla, në qikë kam që smurë. E dhe shumë dojnë në ambasadë certifikata. I kanë pashaportët me vizë, i kanë makoma. Që të komendaj. Vete nga da si të ashtimë më gjenë nga të rejtë tjetër, mora stopin. E zhiri stopin, thatë, i të vinë të bëjt dokumentat. Ka da se di brakit më thotë ashtë, pse brata kime dretori më priti shumë i dretori. Po. Po, qëfar problemi ka tani? Juristja. Qëfar problemi ka tani, zotri? Nuk më i apin certifikatën, të më shmëndirin asë në lojtë dokumenti, nuk t'i gjendot, shko në Elbasan, Çfarë dokumenti? Çfarë dokumenti? Çfarë dokumenti? Certifikata e shtëpisë. Po çfarë ka kjo me vizën me ambasadën me? Po futa çet më kërkonin certifikatën atje. Ku në ambasadë? Po. Po pse?
Kërkonin të shpisë atëre, ato kritere ishin. Po. Tani për certifikatën e shpisë, çfarë kanë thënë? Tashi më thonë mua nuk figuron fare këtu. Po në shkisë tashi, pronarmi të Tafani, më del, kam, se kam pasur një tjetër në dhomë. Nuk e kuptoj fare në ndërruar, po më jep emri se nuk po e kuptoj dot kështu. Viktor Tafani. Okej. Okay. Faleminderit Viktor. Po. Ditë mbar, shkruaj me telefonat tjetër, 88 ora. Alo, përshëndetje. Ma. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. U gjodi mirë? Mirë. Unë jam për emisionin. Faleminderit shumë. U gjodi desha tren për këtë. Ule zërin televizorit një rule, pastaj. Po, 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 po. Po, e kam figur. Alo, më dëgjon tani? Po. O Klodi të shë me lidhin e pyjët pensione në Klodi që du në pakalojnë në bank që a thonë ta pa ka më si pensionisti që i më të rje ose s'ka fëqi ose dikush është i smurrin krevat dikush qkojnë bank të marrin pensionin si ka si i bënd të allegoritje këta a vendosës, a vendosës, do miratotës, do miratotës për shemë unë për shemë në kam afër shpis I njëri, nështë se kam pensionist që i kam të gjithu edhe nga përreset, kam drejt që i majnë lekët, i majnë 2.000 lekë, i majnë ma shumë, nuk e di, si burri, si gruas. Po pensionisti që qëkoj të marrin bangët, ri, kaloj, banga më tjetë larkë, ku të di, unë me bangë në jem larkë shumë, për shemë fjela vjetë. E ke përësysh? E kam. Pensionisti nuk shepa të buzi, njështë që qëkoj të i bangë, qëkoj edhe në bangë me shkope ku të di, unë, si ta themë tani. Kjo në duke si kurse është e drejt një, e dyta, se kishe dhe pak, mësë më mjëllë. Në shumë e drejt, nuk është e drejt për shumë e drejt. Edhe këta, që jemi nea, do mërë dhe i gjohë për asyshe nuk do mërë. Po ti përton të shkosht amarësh. Përton? Ti përton të shkosht amarësh, them. Pensionin? Po. Se ti jemi forë dhe flodi, kom qështë jabë dhe ty i kape shkoj e marë, po kur të njëllë kusht amari, fina në vetë në dy plej shpi, kur të njëllë në kusht amari. Kur të vdesësh? Ure, kur të njënë, kur s'kam të kaatë me hesë? Do e marrë dikush nga familja, pas taj do e të reqësh njërë pensionin, më buri dhe, pse bësh këshu? Po jo, e shkumje në bandët, kjo sikur i kishtrate dhe punë tjetër, sa e lakje. Po jo, më, për ty, po për atë që e ka largë, atë të pensionit, dhe ka afër bankën? A i që e ka largë, ka afër bankën e. U këllëti? Si ta bëjmë tani? Alo? Urdo? Unë kam kishe e diska tjetër, pa i zotën, si bëhet për këta, se ne paguat dy erujti. Si bëhet për shemë shteti që... Si dy erujti? Niset duke mërë parasysh. Si dy erujti, ma si. Po duroj një ndërruar, po ndaloj një këtu, si dy erujti, se kjo është... Unë paguj, ujti që i paguj në për shemë në bashkin tjerë, ati ke u këtë eja, ala i uj nuk pjet. Aha. Se do të uj bidonion. Jo, se pagu dy erujti, njëre paguan. Po, pa dhe që do pion? Mere Kosoftin edhe. Që do mërë shimin, pëskam rëpi, s'kam ujtë rjesën. Sa i që vjen nga së pasim nga shteti, nga depozitët e nga shtetit, aje nuk pjet. Pa ta thëmë drejtën. Po. Edhe e dyta dhe shetën. E dyta e shtata, po? E treta. E kam të respektoj se e djallë flëri. Po si ka mundësi që shteti nuk vetëdorë me këta pensionista? Si ka mundësi qeveria një deputet merë rrugë sa për 60 pensionista? A të shikot këtë punë? Si ka mundësi nga i desmiju do klodi? Si ka mundësi që Kosova nga i 100 euro, se për të mbudhem shpesë të kam shumë për të mandi më smarko, e nga i 100 euro këmë zatë japin 5.000 lek, ka mundësi që ka bajt mishit 13.000 lek kile o klodi? Po mërë, po, e di. Sa ka bajt jasë? Si do botë, si do... Kushtë do i dalit për zatë të veni, klodi? Ore, Klodi, kina shpresë ke ju gazetarë si i botë. Me këta nuk du të hyrë politikë, me këta në frontreta, nuk të provenë. Taksatuaja nuk i kemi në dorin dhe ruar. Taksatuaja menagjohen nga shteti, nuk menagjohen nga media. Nuk venë, poplin e kënë harrukë da. Ok, mirë të shumë. Nuk i dunë, pare mo. Kjo është teori. Ma njërë i tjetin o Klodi, si që atë venë. E ku të vesë, nuk me i politikë. Po e se ka 5 minuta da një, së mund të flasësh vetëm ti, ndër uar, të lutën. Falem deri. O Klodi, po kështë ka pruveni me Klodi. Po shko more greu. Po greu në protest, më ndër uar. E, me gjithë të zë, u lodha unë duke të gjuar ti s'po lodhësh, dilë protest, o vla. Pse mi kërkon mua këto gjëra? Po përdale për se kom dalë, falem deri, zotri, se ti lëmë mapsi dhe tjime. Regjia, më ndishti pak, i kime telefonat tjetër, se u lodha unë duke të gjuar atë që fletë. Se s'mund të dalim të ligjërojmë 5 minuta, këtë drejt, pa tjetër shketë drejt. Po tani, ti lëmë hapsir dhe të tjirëve, të regojmë në qik
korrekt, mendoj unë. Me njëri tjetrin paktën. Alo, përshëndetje. Lodi, përshëndetje. Ja, ka 4 minuta që prej zotëria, urdhëro. Urim për emisionin. Faleminderit. Edhe çik më shkurtra se e zoi radhën ai miku. Jepi. Unë do të bëj do të ndaj një fjalim me ty, do të ngjojnë gjithë mediat. Jormushu burgjet plot me rini. Të fajshëm, pa fajshëm. Nëse thua të pa fajshëm, duhet vërtetuar kjo ndëruar. Dakord. Okay. Mirë po bëj si e gjithë medjave, gjithë politikanëve. Nuk po hyn ata kriminalat, po hyn njerëzit pa fajshëm. Ka hyrë rinia e gjithë brenda. Pjesëtar, jom dhe unë i familje që kam djalin e ti. Të dëgjohet zëri të gjithë se jon gjunaf, jon lule të ke rritur. Po. Këte kërkojnë punëtor, dhe se rinin e ka fut gjithë brenda. Okay. Të dëgjohet kyzet, të vënë çdo gjë në vi. Patjetër, vendosë çdo gjë në vi, po, patjetër. Faleminderit. Të lutem, faleminderit për telefonatë. Ditë mbar 8:14 orë, shkoj me telefonat tjetër. Gabi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëro. Urim për emision. Faleminderit. Kisha një pyetje që këtë kemi djeni, se duke parë që po të qaron aty, mendoj se duhet ta dish. Unë në shtetë kam 11 vjetë punë. Kurse pjesët e tjera kanë qenë kooperativa, por unë ato si kam bledhur, se dhe ne kam qenë jashtë shtetit, dhe kam bush moshën pensionit, dhe se di, fitoj me këto 11 vjetë, se ato të kooperativa nuk i gjithë do të, nuk e di. Ku i ke 11, ku ke punuar 11? Në shtetë. Në shtetë. Gjojnë dëruar, maksimal, do më thonë, periuda minimale e sigurimit, ku do të shfar dëlloj pune që të kesh borë, duhet jo më pak se sa 15 vite. Ule zërin e televizorit njëherë. Ule, të lutem, ule. Ule. Shumë mirë, faleminderit. Unë jam, s'ka fare televizor, jam xhadet tash, po. Si s'ke televizor, s'kam televizor të tani, mos na bëj për budalla. Po, ndoshta është ky lokali këtu që. Ndoshta është lokali. Po lere tani se. Jo, jam zonat e lokalit. Po, pra, po ti the jam në xhade. Po pikërisht se jam jashtë bajtë. Pra, po ja shikoj që zëri televizorit i lart. Faleminderit zotri, faleminderit. Ju të bëni budallë ditën, imagjinoni natën, e kupton domethënë se sa. Presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Një mëngjes. Një permisionin, ditë mbarë. Faleminderit. Për zotin, ka shumë me orë bosh, i marrin kod, po. Po jo me orë bosh, s'ka thot, a jam në xhadeu, thot. Pastaj do të ndoshta është i lokali televizori. Po. Ju vjen zor, mo, nuk e di. Jo, sigurisht nuk ju vjen zor, unë nuk para, unë duroj shumë, po, tani deri këtu është vastar, edhe ai që të majë një orë në telefon, kod pa lidhje, ai për të marrë lekët e veta, do jo, të. Jo, e di çfarë më çudit mua ndonjëri nderuar. Shiko pak, shiko. Në Shqipëri ka shumë të pamundur, ka shumë po të duash në fije të perit. Tani të dalësh të më lodhësh mua djalë i ri, duke dëgjuar të që flet me atë lloj energjie dhe të ankohesh unë skam, unë, po mos kesh nuk e atë z bilbil. Po. Ë? Apo jam gabim? E vërtet shumë. Po ha pra tani. E kishte zërin bariton dhe del këtu ankohet unë skam këtë, unë paguaj kështu, unë boj këtë atë 5 minuta ligjërat. Ktu a thua sikur ishte rritur. Le dali. Jo më jo. Të bërtasi. Po lëri hapësirën diku që me zor flet o burri thotë. Që bëhet, që është edhe më i besueshëm, ngjallë edhe ku diun, çfarë doni juve? Ai përtonte të më. Se unë s'kam gjë personale. Lekët pensionisti, e kupton ti? Me ç'a kuptova unë, ideja e kryeministit ishte shumë e mirë, sepse nuk bëhet fjalë. Po jo, më tani po kjo është gjë që funksionon në të gjithë botën, më tregon një shoku ku kam lekë, thotë, "Po çfarë portofoli ke se? Jam i fiksuar pasqyrë." Unë kam portofoli, unë çdo gjë e paguaj me telefon, thotë, "Ç'më duhet portofoli?" Si e kuptova unë, Klodi, kryeministri e kishe në këtë, e kishe një ide shumë të mirë, dhe më thëmë për këtë punë, lekët do t'i karikohen në kartë, jo se do t'i marrin në bankë me kartë, me qa kuptova unë, e? Po, mi më mi, po, ideja është tu, shiko, diku do t'i marrin fizikisht ata, sepse edhe në për dyqanet... Edhe do t'i blejet me... Po, janë dyqanet lagje kartë. Që është luks të mendosh që mund të blesh me kartë në dyqanet e lagjeve. Po, jo, do t'a bëj detyrim, besoj, nuk e ti. Mirë, mund të regulohet dhe kjo. Po shiko, po s'ka asgjë të keqe, mo t'i kalojnë llogari bankare, shkon dikush e merr një herë atë gjë. Po nëse ai të dalit bërtasit e rruga, u mora më shumë për problemin e qynës, me të drejtën. Nuk është mirë,
ata zotrita kërkojnë të vetja nga i ka dal uj, jo të qynë. Qynë është zotësia ti, se nga i gjepi jeri unë ati, në mori informacionin, mirë pashëm. Nuk kam se trajtojnë në të formë, me ndojon. Qartë, qartë. Kemi për cilë që përim për mes djeshme. Dhe, po, dhe, jo, nuk duha ta kanalizoj të kjo, sepse i kemi reagimet, i kemi të gjitha, kemi për cilë. Jo, shpresoj që të sjarohet dhe kaq, dhe më thonë. Unë e njohë personalisht si njeri, dhe më thonë. Pa tjetër, pa tjetër. Nuk është gjë mirë, sigurisht, kur bëhet fjalë për median, pa tjetër, që duhet të... Tash pra ta kërkojnë të vetja, të gjepi tyre. Pa tjetër, i dashur. Falenderoj shumë për telefonatën. Ditë mbarë dhe për ty. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Kurrë më jesh këto. U le zërin televizorit të lutem. Po. Më jova një vajz që ishte për bindje medicinale. Po. Në çështë ka shumë flitet për mbi ton. Është tek te sekondës. Jo, të lutem. Faleminderit zotri. Jo, nuk mund t'i themi publikisht këto gjëra se janë marketing dhe nuk na lejohet dhe neve të funksionojmë kështu. Më kupton? Nëse se disi mund ta ndihmosh se s'ka as numër telefoni, por jo në këtë formë, të lutem. Shkojmë me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Unë e di ku janë këto, edhe të gjithë e dinë, por nuk mund t'i themi kështu në publik. Ule pak zërin televizorit, të lutem, alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, të lutem, ule pak zërin televizorit. Kemi një. Po, zërin, a di një që bëhet me këtë shpërblimet e përzekutumë në mëmborë? Shpërndahen, po aktualisht po shpërndahet kësti i 4, ka disa muaj që po shpërndahet kësti i 4. Po, aty po të gjithmonë thot për kësti në 4, kurse kur shikojme në aplikacion, thon vetëm kësti i 3. Jo. E kanë marrë edhe ditën e djeshme, të paktën vetëm dje patëm dy raste të telefonuesve që na thanë se e kanë marrë të katërtin dhe presin të radhës, por që i pestin nuk ka filluar. Është një pjesë e këstit të tretë që po shpërndahet dhe i katërt, pra paralelisht të dyja. I tretë i ka dhe pa i katërt. Po dalë katërt në po, aplikacion. Vazhdon. Okej. Okay. Mirë. Të falenderoj shumë tashu për telefonatën. Ditë mbash, shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ju uroj permisionin. Shumë faleminderit. Shiko. Po. Para dy portëve. Ule zërin televizorit yll, të lutem. E kam ulur. Ule në zero, të lutem, të kam shumë gjatë. Para dy portëve ishte ai personi që po fitën lokal. Me vërtet që një të drejtë që zëri televizorit ndëgjohesh. Por, a i personi që doli mrapa, që ju dha të drejtë, me të drejtë, ju dha të drejtë, e që se hadhen se lavdron të kryeministrin. A mua s'ma ndihem fare për kryeministrin, as për kryeopozitarin, as për politikanin. E lavdron të kryeministrin, po me këto pensione, me këto rroga. Jo, se nuk e lavdëroj, jo, o zoj, mos unë zito, e dash. Me këto rroga. O zemra ime, më dëgjo pak, më dëgjo. Po dëgjo pak, se po folëm të dy një kohësisht, nuk dëgjomi, o shpirt, më dëgjo pak, të luta. Unë. Jë ndër të paktët persona që unë të dua shumë në emision. Unë dëra. Dhe dëgjoj këtu, pak, e dashur. Unë nuk e di se, e di pse më vjen keq për një gjë se ju e ndiqni emisionin vazhdimsi. Po. Dhe unë në këtë program mund t'i bëj të gjitha. Por nuk bëj dhe nuk kam për ta bërë kurrë një gjë. Nuk do të më djesh dhe nuk do më dëgjosh të mbaj asnjë anë politike, e dashur, se nuk jam me asnjë. O yll, kuptoje një herë për gjithmonë këtë gjë. Unë kuptoj. Po pra kuptoje, po nuk jam unë me asnjë politikan, zonë. Ka i kulturin me të pension, cili? Me të rruga. Po pse, sa e ke pasur më për para? Rinia ka të kalu në depresion, mërë. Po sa e ke pasur ti? Tani, rinia ka ikur apo ka kaluar në depresion? Se janë dy gjërat të ndryshme. Edhe ka kaluar në depresion, në atë që janë të depresion. Atere nuk ka ikur, atere nuk është larguar, pra, ja shtetit. Kanë ikur. Po si, ku e diti që ka kaluar në depresion kur kanë ikur pastaj? Ore, ne kena pjestar, unë që flas me baza, kena pjestar të familjës që... Që ka një kërë depresion? Droga, po. Si droga, pas ka lekë edhe për drogë? Që kanë mirë nga lekë, do më thë. Normal që do mbyllur, se së të vjen mirë. Of listi ta mamë si që ka hije, se ju jeni prindri tanë, mos edhe më shumë disa prejtë, rrasin konkretë zonjës. Tani mirë është që të përcili një mesaj në rrasin nuk keni një problemë. Po jo tani rinia ka ikur. Po jo nuk ka ikur, ka po ikën, po kalon depresion.
Nuk kalon depresion, po pin edhe drog. Ska lek, tha, për buk, po pin drog. Po ha, pra tani, jo ka që të paqëndrua shumë. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhro. Që e një problem, punë e gruas. Po da në kemë, na i kemi sociale. Po. Dhe e ullur në kembin. E ka lurur me vendim për të gjithë i dërguar dhe nuk e dim pse. Kam një ankesë. Është këtë muaj, muaj që kaloi ata si punë fare, as lek as tutje vetë. Pse? Nuk e di. Kush e di thoj? Në nëntor, a? Oj, vëllai që thon, son këtu pas me këto kembe sociale që e japin janarin në fund të dhjetorit. Po, dëgjoj. Edhe sikur të jetë kështu, duhet kishe marrë në nëntor tetorin. E, po se vano do. S'more fare në nëntor? Jo. Po mirë, te institucionit e zyra ku e merë zakonisht, pyete? Që pse? E pyeta, e pyeta, e ta që... Më e, se asa kanë firur atje, që... A. Thonë që do vend të dalin prapë në... Ata do firë në farene. U kam një mojë, po, pra. Po mos ke dorëzuar dokumente për të konfirmuar atë? E pore, po bëj një mojë gjysëm, ata s'ta ka firë fare. Po pra, po mirë, okej. Okay. Po do t'i marrësh edhe këto, mendova se ishtë ndërprerë në kushte kështu. Jo normale. Po do t'a marrësh, zotëri. Pa tjetër, edhe këto që t'ka mojë. Po, po, po. Besoj po, se s'ka, nuk ndodhë. Përshëndetje. Faleminderit, ju përshëndesim dhe ne. Ditë mbarë, shkëm reklama, po do e presim dhe një. Okej, okay, publicitet, pas pak, pjesën e 4 dhe të fundit, në ndishtin. Themi në studio në pjesën e 4 dhe të fundit programit, ora 8:28, në 06:18, 99:00, 06:18, 69:00, 900, në të pjesë të 4 dhe të fundit të programit, ora juaj për sot, në takimin e të endës, datës 14 djetor, pritje telefonatave tuaja, alo, për shëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Desha të bëj një pyetje, Klodi. Pa tjetër. Do regjistrojmë Beskën në gjendje civile. O. Me ka lindur në janar. O. Nuk e di e fitoja të bonusën, apo jo? Deri tani nuk është thënë gjë që është hequr, por ajo që është e sigurt është që do të hiqet. Sekur, këtë nuk mund ta them se nuk e kemi si informacion, por mund të vjoni me procedurat për regjistrimin dhe marrjen e çekut. Shumë faleminderit, Klodi, dhe shqyr që e deri në orën 9 se do na mbyllni tërë ditën në shtëpi. Okej. Okay. Kalosh mirë. Faleminderit, faleminderit shumë, i nderuar. Faleminderit për telefonatën dhe konsideratën për emisionin. Tjetra, alo, mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhëroj, dashur. Ule zërin e televizorit, të lutem? Po, po, po. Faleminderit. Po. A më dëgjon? Më dëgjon, Klodi? Ule, jo, nuk të dëgjoj për sa kohë nuk e ul televizorin. Ja, e ula. Në zero, të lutem. Bra, e ula, e ula. E ula. Po tani. Po tani mos më bëj quiz, nëse ke në zero, flit. Zero e kam që. Klodi, urdhëro. Para një tre muajsh, mua më ka vdek motra. Ngushëllima. Faleminderit. Më ka lënë një vajzë mbrapa dhe burin e vetë. Edhe ata janë, kur të rritë qiameti, kush u qonë ai një pjatë gjellë, në një qikë bukë, në një gje, janë pi bretë zotit, Klodi. Po pse, çfarë moshe ka buri? Buri ka moshën 78 vjeqë. Po vajza është e pamartuar? Vajza është e voglës në shkollë të mesme. Si e voglë? E se në shkollë të mesme. Sa vjeqë? Ma tjo, është në vitin e tretë në shkollën e mesme. 13 vjeqë? Po, po, 18 vjeqë është vajza. Edhe jam pi brezotit, nuk, unë nuk mundem do të qoj, sepse unë jam shumë larkë njërë, po dhe unë sa, me një po, pension. Po, buri sa është, sa vjeqë? 78 për 79. Po, pas kam bërvonë fëmijë. Po, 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 ashtu i pati probleme. Jo, jo, s'ka gjë, është po, fantastike edhe, që e ka, ku ka më mirë. Po, si, nuk kanë të ardhur afare, si e bëjnë? Nuk kanë, vetëm e një pension shumë të vogële, sa e iso, që i paguajnë drita, paguajnë nujin. Drita të vi shumë të lartë, a uj u vjen shumë i lartë atyre, edhe janë pi brezotit. Nuk ka një mbules të mbuloje, nuk ka një ngroje,
nuk kanë të hanë, nuk e di. Ku jetojnë të dy? Ata jetojnë në Shkozet, në Shkozet. Në Shkozet e palati të përndjekurve, është i përndjekur lumadhi. Vajza është në shkollë të mesme? Po, është në shkollë të mesme, janë për gretë zotit. Ku të rejtja me ti, ku shu qonë e të në një moshë nuk punon dot? Jo, nuk punon sepse është qupa në shkollë. Të lutem, Klodi, kush ka mundësi të ndihmoni me në ushqim, se po vjen dhe viti i ri, nuk e di. Do na duhet një numër kontakti i zotërisë ose juaj, nuk e di. Ta japu numrin tim. Po, do na lësh të regjia, të lutem, jo në publik. Po, po, mirë, ta japu numrin tim. Gjulio, të lutem. Të lutem, Klodi, beni diçka për ata njerëz. Të shpresojmë, dashur. Mos e mbyll telefonin derisa të lësh numrin e kontaktit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, rrofshi. Faleminderit ju, dashur. Faleminderit. Mos e mbyll telefonin, ha? Ok, 8:32 ora, shkojmë me tjetër telefonues. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Më urdhëroni. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Po desha të thesha, Klodi, unë të kam marrë sa erë, më vjen në rënd që dhe të marrë, të kam marrë kështë disa erë, më kem bajtur dhe numrin e telefonit. Për? Që unë jam një grua, jam 63 vjeqë, dhe jam e pa pension, vetëm e një ndim ekonomike. Në Durrës? Jam e vetëmuar, jam. Në Durrës, apo jo? Jo, në Korçë. A, në Korçë, po. Ndjes, zëri më. Edhe më kem bajtu të numre e telefonit edhe. E di, zëri, po. Kam nevoj për ndimë se jam e vetëmuar, jam. Nuk kam për krajnë nga së një. Vetëm ndimë ekonomike, jam. E di, kemi folur, zëri. Të shpresojmë, edhe me qësë është edhe fund vitani. Të shpresoj mirë. Rosh, faleminderit. Po desha të thesh edhe një diçka. Më thuaj, patjetër, çfarë të duash? Më thuaj. Nuk kam edhe një televizor që të shikoj. Kisha një, po më doq. Po që se kam mundësi. Tre shifrat e fundit dhe njëherë të telefonit, të lutem. Shifrat e fundit. Po. 514. Okay, e kam po. Urdhëron? E kam po thjesht për ta identifikuar. Faleminderit e dashur. Pa merak do ta kemi shumë në konsiderat. Patjetër që po, të falenderoj. Do të shëndet të jam. Edhe për ju. Flodi Savish dalin 65 burrat. Ana, 65 nuk ndryshon deri diku nga viti 2030 mos apo 2030 ca. Mirë, do shkojmë me tjetër telefonat në 0689-99-00-08, 068-69-22, 984 ora. Alo, përshëndetje. Alo. Po. Përshëndetje, Klodësie. Përshëndetje, mirë, faleminderit. Kam një shqetësim. Po. Kam mbushur babi moshën për të dalë në pension. Mhm. Edhe kur rinë online, që i ka kërku vitet e punës, i dalë 17 vite. Mhm. Edhe kur vetë atje i thot nuk i ke, nuk, i kanë humbur një vit të shtarakun që ka bërë 3 vite ushtri në marinës në Durrës. Po? Edhe ata vetëm 2 vite i gjenë. Një vite ja ka mundur. Duhet të bëjë një kërkesë e Ministria e Mbrojtjes, zonë. Po ku ndodhet? E qonë të posta, nuk është nevoja për të shkuar fizikisht në Ministrinë e Mbrojtjes, bën letrën dhe e dërgon të Ministria e Mbrojtjes për mes postës. Më kupton? E ka bërë kërkesën, ai po nuk... Nuk e ka nërë, komë. Ku e ka bërë kërkesën? E ka bërë të posta. Kujt ja ka dërguar? Po nuk e di. E pra, Ministrisë së Mbrojtjes duhet i drejtohet për këtë zonë. Më kupton? Okay. Ministrisë së Mbrojtjes. Ja dërgon postës, posta në adresën e Ministrisë së Mbrojtjes, ja dërgon Ministrisë dhe Ministria pastaj të sjellë përgjigje për rreth 2 javë. Okej. Okej. Faleminderit. Të lutem, faleminderit ju për telefonatën. Mirupafsh. Ne ju dëgjojmë, presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Zemra, jam një banore këtu ke Astile. O deshët, bini një gazetare aty është rruga për tokë, notoj makinat, notoj... Gazetare, gazetare nuk bënë, do pa tjetër gazetare. Gazetare, këtë dur vjetë e bedëm vini, ka gjo. Vëj shaka. Një shaka do bëjmë, po. Urdo. A dhe shikoni rrugën këtu, ke rruga Bajram Ptusha. Palati 33. Çfarë ka aty? Hajde shifeni rrugën se është ujë, mush me ujë, notojnë makinat. Ashtu, ë?
Pa për Zotin, nuk e di se si nuk kanë vënë dorë, se si jetojmë ne këtu, nuk e di, a vetëm vini ta shikoni. Bo. Po patë e mundësi, o Klodi, se ke ty kam besim të malë, po patë e mundësi. E më ne për cilin, po, që është ta regulohet. E ne verifikojeni se aji, thuja, kre bashkaku, njone ka zonë gjume. Okej. Okay. Mizon... Po patë e mundësi. Po, tjetër. Faleminderit edhe juve për telefonatët, ditë të mbarë. Shkojmë me tjetër telefonues, jemi në më pak se 20 minuta kohë televizive deri në përfundim. Alo, përshëndetje. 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 Jemi një banore nga Durrësi. Aha. Interesohen për bonusin e qeras. Po? U bë 8 muaj dhe s'kemi marë. Këshilli bashkiak në mbledhje këtë radhë, sikur e miratoi si pikë, por... Asë kemi marrë me të rësua dhe s'kajtë. E dizoni, është problem në gjitha bashkitë, kjo? Ka 8-9 muaj që nuk po shpërndajt më. Shpresojmë që të shpërndajt. Ne kemi pyetur, nuk është se kemi marrë një përgjigje. Në kuptimin që kur do të filloj, a do të filloj, pse është ndërprerë, nuk e kemi marrë këtë përgjigje. Asë përgjigje që... E kemi stopuar dhe nuk do japim më, dhe këtë nuk na e kanë thënë, për fatë mirë kjo, kjo e fundit. Kështu që më pritemi dhe ne. Dekord? Në di se në këtë këshill bashkiak, si kur u miratua si pik, për ndaj, e qartë, si ne, për ndaj një bonus. Shpresojmë që të jepen, pa tjetër. E kemi për cilë, kemi disa muaj dhe ne, këtë problematik, tua jenë. Falenderoj, dashur, dhe unë për telefonatën, ditë në bashkë, me tjetër, alo, për shëndetje, mëngjesi. Njëroj ditë në barë. Faleminderit. Në fakt, për mene është janë për mene dhe ka halë dhe mbi halë, dhe të shumë. Si që ishin rastet e problemeve situash dhe mos pasje së bukës dhe gjithë kryesore për tjetuar, për në kraun tjetër kemi e pasere këtë qështjen e djekësit në Tiranë. Afera e madhe si që i quajnë. Për mbi gjitha pyetja është e thjeshtë. A ka nisur drejtësia të funksionoj? Dhe nëse po, atërë çfarë do të sjellë? Ose më saktë, sepse kështu, po shkon në një anë për t'i goditur, duke lënë ndoshta të tjerë të cilët janë faktorë kryesore. Ti përmend pjeksin? Po shiko, nuk ka, s'ka lidhje kjo me anët, mëse, e dëgjoj shpesh të gjë. Anët. Nuk do të thotë që është larguar. Okej. Në të drejtime nuk krijohet balanca. Ana është kush është i fajshëm, do jetë i fajshëm, se ti s'mund të kesh tre të fajshëm nga një anë dhe po thua po kaloj këtë, ndërkohë që ndoshta dhe mund mos ketë fajshëm për të krijuar balancë, se s'funksionon kështu, nuk është peshore kjo gjë. Drejtësia është e pavarur në atë kuptimin e peshores, po. Por nuk është peshore që unë duhet kap disa këtë. 4 këtu, 4 këtu, 5 këtu, 5 këtu, se mund të funksionoj kështu. Shko me tjetër telefonua, salu për shëndetje. Mirë mëngjesë. Mirë mëngjesë. Mirë, si jeti? Ora, jemi sa pensionist këte nga Vlora, a i posi shpiragu që nga premtoj këtë ministri, kur do japë fontanin për pensionist? Po, më pyet mua, unë nuk e kam as gjatë, as daj, as kërë ministrin. Pse mi boni mua këto pyetje, se kuptojte më? Po ja, i dashur, ja ta kthemi çik, domethënë për një moment jeni juve gazetar dhe unë qytetar dhe them përshëndetje i nderuar. Kur do hapet ky pusi i shpiragut që tha kryeministri? Do të pyes ty, ti je gazetar tani. Ha ma thuaj një përgjigje. E kupton logjikën i nderuar. Po se ja më vendosi mua në pozitë që ja çfarë të them unë, ja më thuaj, ha. Janë mashtrimet e kryeministrit. Asht. Mi. Ju e dini përgjigjen, pse më pyesni mua pastaj? Kur e ke një përgjigje, pse më pyet mua? Apo, duhet të thuaj. Falem dhe. Po presa të ndimën ekonomike, thuaj, pas tensër edhe. Shkoj me telefonat tjetër, alo për shëndetje. E po, po pra po, ashtu është. Nese. Alo, më mëgjesi. Alo. Urdroni. Më lidi qik me Klodin, po parëm si. Klodi jam. Më mëgjesi, Klodi. Më mëgjesi, dashur. Si, një mirini. Mirë shumë. Ule zërin televizorit, të lutem shumë.
Klodi. Jo, po nuk mund të flasim pa ulur zërin televizorit, a? E ula fare. Në zero. Zero. Po jo, sër zero. Ja, shikon? Jo, nuk është zero. Jo zero Ado, me 2-0 para. O zojmë, ule zërin televizorit tani të lutem. E ula fare, Klodi. Më thuaj. Alo. Alo. Flisni zonë. Mirë mëngjes. Dini më gjime, Klodi. O zonë, jam Klodi tani të lutem. E mi në rego, dhjo na. Ka, do bëj një pyetje. Bëj një pyetje. Të të përëndje kurit, ne kemi marë kështin e tretë. Po ndati i katë, vejme dhe në thonë që jo, laj, e laj, vejme o laj. Edhe nuk në rapin për gjithje farë, në mbyllin dhe në kur vejme ati. Pra nuk mund të shkosh ati zonë, sepse i katërti po shpërndaj dhe të thjesht duhet pris një radhë. Mije, kam e një tjetër, po kam o si. Po. Jam operuar. Edhe i lutem kryeministit na bëj një ashtu një dhuratë për vitin e ri dy pleqsa jemi të smur. Njëri me përstat, njëri me jam e aferua në Syria, një javë kam jam aferua. Çfarë dhuratë për shembull? Na po pati na një lek mirë, ta di për faleminderit. Po ashtu pastaj në një ushqimore kështu. Po është bonusi 50.000 lek pra. Po 50.000 lek, unë 120 pensioni, unë i marr lasi 100.000 lek lasi. Po pra thuaje sa vlerën. Ë? Thuaje sa të bën punë? Po aty në 100.000 lek që dhurat po pati, po s'pati. 100.000 lek përveç 50 që keni marrë? E. Përveç asaj? E. Okej. Okay. Mi do ishte. Po ka mundësi, bëni një lutje e diramës, ose atyre të shokve tjerë, se jim ditale, po patës mundësi. E, kuptova. Yll, faleminderit shumë të përqafoj. A, të pus nënja, shëndene. Faleminderit shumë. Zotit, dhe në shëndene familjerisht. E, dhe juve. Shkojmë me telefonat tjetër në 10 minutat e mbeturat programit. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirë ngjesi. Mirë ngjesi. O, Klodi, jam i nga Borreli. Am kupto. Të dëgjova. Am dëgjova. Të dëgjova. Jam një person nga Borreli edhe du me pyet për një çka. Ke u sjell si kemi 2 muaj pa e pagu lekun. Nuk dim se çfarë arsye kanë që nuk ashtu. Dhe nuk të japin letër që del nga kasa, se sa lek kini a pagu, vetëm bën një zgravin në librez, a po këto dhe? E, po të dëgjoj, aha. Po, e, bravo, të falem një shumë për respekti. Bën një zgravin edhe asin sen tjetër. Dhe që mës nga përplasimi nese mës në me gjykata, se lekun e pagu, jëm shumë i regull, ke elektriku, ke ujti, ke zde gjon, kundret bashkis, detyrime që kam. Dhe përse nuk a jepet kasa, nga kasa letra, një, dhe pse nuk hapet muj në ndorë, edhe muj të torë që kom vetë nbi 10 herë e kosurë, për që pagu dhe thot nuk përno kasa dhe kone kanë. Më shkote një vënd tjetër, pse? Tiron, e kom të personet që njërë, kretë kanë pagu, ujtin. Po shko paguaje në një pik tjetër, pse paguan aty? Gjej një pik tjetër dhe paguaje. Kom vetë edhe ke posta, po. Kjo posta shqiptare nuk ardhë akoma shërbimi për të pagu ujtën o Klodit. Ku, në cilën bashki jeni jo? Jem ke bashki e Burrelit. Në Burrel? Po, vetë për të du që... Po si ka mundësi që të tjere dhe e kam paguar pastaj disa? Një fjesë që paguin, mërë që zgravin në librez të ujut, edhe se që delesa masnesë, unë me të ndrejt, u jam djek me elektrikun, në kohët të përpashme. Pra, ju po thoni që është apo nuk është problemi përgjithshëm? Në bashkinë e Burrelit. Nga që jam djekë elektriku, nuk du, përse mund nga kasa, si që ka dhe në orë dhe qeveria, po kërkoje. Edhe një kafe me pi, në lokal të jepet nga kasa leku. E kupto. Vete për të du. Okay. Sipse më kafe kasa, ka qenë hapun kasa, dhe shto. Edhe ke posta, shqiptare, e kupto, nuk e qenë të shë emnin, për të dërgjë. Që mos i përsërisim gjithmonë. Okej, okay, e kemi në konsiderat. Faleminderit tashu për telefonatën. What? Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. O Klodi. Urdhro. Ka qish në vitin 2014 që kum bë për legalizim të shtëpisë. Dhe nuk më ka ardhur përgjigje, as të përgjigje, as një sen. Po. Si veprohet?
Për momentin nuk ka si lloj mënyre për të vepruar ndërruar, për shkak se e tham ka një ngërt që do të zgjidhet me javët apo muajt e ardhshëm, kupton? Faleminderit. Të lutem. Faleminderit ju për telefonatën. 8:46 minuta drejt fundit të programit për sot. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Presi pak sekonda. Po. Alo. Mirëmëngjesi, këtu Lika Rajeni. Mirëmëngjes, po Klodia. O, këtë dhe t'i gjënë. Ule zërin televizorit, të lutem. Po, më falja, i sekund. Ule. Po, pa tjetër, këtë dhe. Më thuaj. Dijo, e kam shpinë këtë të shkolla Asan Vogli. Të shkolla Asan Vogli. Ule zërin e televizorit, të lutem. Era e fundit që e them, pas e të lutem, se s'ka sens kjo gjë. E ule, këtë dhe. Po, këtë dhe. Dijon. I kemi telefonat tjetër, e ula, 4 herë. Alo, përshëndetje. Një është e tepër. Kërdo një kolegu jonë është too much. 06-89-00-008 dhe 06-89-62 900-8-27 ora. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Uleni zëllin e televizorit dhe flisni. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo. Ule zërin e televizorit, zotri. E kam ullë. Bukur shumë. Flisni tani. Të shi, unë jam nga katundi sukët. Sukët i vjetër. Aha. A ku katundi ri, që nda përnde. Po. Unë nuk shi pas i herën një gazetare. Kemi generatur në erëtën. Po shikoj, që ta thuash të duhet i njohësht të gjithë gazetarët. E? Që ta thuash nuk vjen as i gazetarë, duhet i njohësht të gjithë gazetarët. Po, pra, po, po, a i njef. Ty të drejtova. Edhe kemi në qendra shëndësie, që e kemi shumë, për të avtaman si në Afrikë. Qendra shëndetsore? Po. Mm. Aty hi gjakpin mi e gjona, jore. Aty nuk, po mujde më në afroni i. Shiko, po hyri gjarëpri nuk mund të hy mi u. Po hyri gjarëpri mi u nuk hy ndotë. Ja, ai ke qarsi, vini tash. Edhe po hyri macja mi u nuk hyn dot. Për ta dramatizuar pak. Në suk të vjetërt, ë? Po, po. Po mirë, është e vjetër, është amortizuar, ka kohë që është çfarë? Jo, aty e koni në ato të partisë demokratike, në zonë ato të vjetër që kanë qenë kohën e monizmit, i zonë njerëzit që kemi tokat tona këtu, sot e bon me i brek kanali atje që ishe dhe stalt kjeve që e pri bret. Po pra. Plus në gjenatur në erdenit që në ka njët pa bo. E kuptova. Një pjesë. E për cilë mi ndërruar, më falen dërë shumë për... Në erdenit në në apërmet komplet. Të falen dërë shumë për telefonatët dhe pa tjetër për shqecimin që endave me ne dhe me publikun. Shkoj me telefonuas tjetër, fix 5 minuta kohë televizive të një përfundim. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhëroj dashur. Një denoncim desha për punën e i Albanias, që fare nuk funksionon. Ka mujë tërë që nuk funksionon. Se ma? Dy aplikime kam bërë. Për qëfar? Për freskim kartele, për freskim. E di, këtë drejtë. Për da i thashe ka një ngërqë, dhe këtu që ndonon edhe ngërqit. Ku është? Ja pra të kjo, të përpulimi të dhënave, kalimi për në kadastrë, dhe kjo ka sjell atë çoroditjen pastaj. Është e drejtë ajo që the. Si bëhet? Do të presim. Si bëni një mision, si bëni diçka. Vetëm duhet të nuk vjen të punë. Po merren gjithë ditën me nuk e di me çfarë merren. Vetëm duhet të presim të dëruar. Edhe ne jemi interesuar. Jo pak. Do të thotë është problem për gjithë, nuk është se është. Jo, për të gjithë. Nëse më ke dëgjuar edhe në ditët apo javët e kaluara. Jo, nuk kam dëgjuar. E kam thënë pikërisht një gjë që ka një ngërç që nuk po shkojnë të dhënat atje. Do të bëj sa ja. Një njerëz kanë nevojë për kartel thjesht. E di, ndaj edhe jemi interesuar. Mirë. Përshëndetje, faleminderit. Nuk besoj që do të zgjas shumë, por megjithatë. Hajde inshallah. Presim. Presim telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, si jeni? Mirë. E jam një telefonuese nga Shqipëri. Po. Dua të pyes diçka në lidhje me këto vjetërsitë pensioneve. Mhm. Po jam datlidhja 63-shi. Dhe kam punuar, kam filluar për të punuar që 14 vjeç. A më quhen mua që 14 vjeç? Në ish kooperativa bujësore llogariten që nga 14 vjeç. Po, faleminderit. Të lutem.
Gëzuar me rakisë krapar. Po. Faleminderit dashur. Gjithë të mirë edhe për ty. Prezim tjetër telefonues. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jova Mram, lajmet. Çështën aty gazetarit. Për ato që ka arrestu Spaku. Nuk e ka arrestuar, jo. Po? Që mban Spaku brenda të arre... Në kuptove? Jo. Jo, ne e pra, mi një pafshim. Mi ju të gjofshim, faleminderit shumë për telefonatën. Ditë të mbarë, mos dezinformoni. Ju lutem, se njerëzit pasaj marit mirë qenë. Arrestimi gjë e madhe. Ju lutem. Jemi krak gazetarëve pa tjetër, jemi vetë gazetarë pa tjetër. Kjo është pak për e sigurt dhe ajo që duhet të bëjnë institucionet, të respektojnë punën e pavarur gazetarëve dhe kaq. Kështu mbyllet kjo gjëja. Alo, mirëmëngjesi. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi? Klodia. Përshëndetje, zoti Klodi jeni? Po, po, Klodia. Po, doja të... Dëgjon? Të dëgjoj, po, vetëm ulë zërin televizor se ngatrohesh, po, duke sikur është tjetër person pastaj. Po, ja kam ulur. Doja të pyesja pak për llogaritjen e pensionit. Do merr duhet të llogariten të gjitha vitet e punës? Patjetër. Apo vetëm 5 vitet e fundit? Jo, ka qenë dikur ajo formula e vjetër. Dhe tani s'ke marr sa më shumë vite dhe kontribut, aq më shumë. Pra, sa më shumë vite dhe kontribut në total e gjitha, jo. Më kupton? Shëndet, po na thon 5 ditët e fundit edhe deri kështu. Jo, isha një pyetje tjetër se kam motrën, është mësuese, ajo në shkollë bën 58 vjeçë. Kur i vjeçë të dalin pension? U ka ko. 58 vjeçë bën tani? 58, po i bën 62 e disa muaj bie tani se s'po llogarizo kështu. Domethënë, bëj llogarit këtë vit dalin 61-8 muaj plus 2 muaj, pastaj deri shtohen nga 2 muaj çdo vit. Më kupton? Shtohen nga 2 muaj. Po, diku te 62 e 2 apo 4 muaj, diçka e tillë. Mirëzoj, edhe ju faleminderit për telefonatën, shkojmë të fundit për sot. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdroni. Jam një zonë, e dua të pyes edhe unë si gjithë të tjerët për vitet e pensionit. Si gjithë të tjerët. Si vjetë bëra 61 vjeç. Kur? Por më tepër nuk i kam gjitha vitet e pensionit dhe dua të paguaj këto sigurimet shtes. Ku duhet të pyes? Atëre, më dëgjo pak. Sa vjeç e je? 61 mbusha në shtator. Pra e ke plotësuar moshën. Dëgjo pak. Po. Sa vite keni ju në total? Urdhëro? Sa vite keni në total? Po, në total më bërë rreth 26 vjet. Po shikoj, je goxha vonë, kam frikë që nuk do të pranojmë për të paguar kontribut. Ashtu. Sepse je vonë, do shta është kjo toleranca disa muajve, shko njëherë fizikisht e sigurime shoqërore që të sqarojnë. Të sigurime shoqërore që janë këtë në këmshëri? Po, drejtoria rajonale, jo e përgjithshmja. Më kupton? Po, po. Kështu. Faleminderit zonë për telefonatën. Ju dhe gjithë tjerë që bën pjesë e programit dhe për sot, rikthehemi në lajme në orën 11 takojmë bashkë dhe gjatë ditës së sotme ndërsa nesër në emision. Mirpafshim.